Dhe duhet përdorim na tregime her pas hershme që me inkuraju, sikurse e lexova prond dhe postova për ndodhive interesante në Gaza. Një djalë i ri i Fejum. Para se me fillu, kur fillon agresioni në Gaza, ai insiston me bua edhe një qahin me vajzën që është Fejum. Edhe pas e shkun në atë diktarin e vetë, se pas disa ditë pasi që bëhet një qa, ai vëritet. Edhe këta familja gjenë, thot, nuk jam bëhet një qa me ty, për me duhet padresin kuptimin që me të lënë dvejti. Tash, i që pa u martue, veç me një qa në letër, me të e vej. Se jam bëhet një qa me ty, për me të lënë dvejti. Po thjesht, pre asaj që kena mësu nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, është se shahidi, ndërmjetëson në 70 antarë të familjes vetë, kisha qef që të bëha është i familja ime, e nëse zbohet nasip na me umartu në dynjo, s'pa ku na heret, me qenë bashkë. Edhe që ka ndodhë? Ki ka ndodhë fillim të luftës. Alop, në më tash me ripërtrirjen e luftës, pas përfundimit të arpushimit, qaja vajzë vëritet në agresionin e dytë, edhe faktisht, si që thënë o gjallarë, në komentimin e rastit, ndoshta, kjo është martesë e hershme atë që në gjenet mes këti djallë edhe asaj vazës. Për me të regu dhe më thonë se Allahu Dhulloj apreson dëshirat njerëzve, atyre që e besojnë pa dyshim se kjo jetë nuk është çdo send. Kjo është një pjesë e jetës, kurse jetë e vërtet është jeta e ahiretit si që ardhë në argumentit e shumë të fetare në jetë dhe në hadithet për nga mirë sallallahu alaihi wasallam.